Kosh për NBA në asist, pra, kemi hyrë tashmë në javën e 3 edicionit të ri dhe kam filluar të shënon edhe rekordet e reja. DeMar DeRozan ka shënuar rekord në pikë, ndërsa Chris Paul arriti rekord në asistime. Ndërkohë edhe gazeta Forbes kanë nxjerrë listën e skuadrave më të pasura në NBA. Këto dhe lajme tjera në kuadër të blokut special NBA në asist të përgatitur nga specialisti ynë Angel Bërbatovci. Brandon që lam pas u arrit një rekord i ri në NBA. Antuari Chicago Bulls DeMar DeRozan ka hyrë në listën e 50 lojtarëve që kanë shënuar më së shumti pikë në histori të basketbollit për të oqeanit Atlantik. DeRozan ndaj San Antonio Spurs shënoi 20.000 pikë për të bërë lojtari 50 më së shumti pikë të shënuara. Veterani që ka 13 vite në NBA luan me 20.8 pikë për ndeshje. Legjenda aktive basketbollit në NBA, Chris Paul, ka arritur një shifër të veçantë në karrierë. Antuari Phoenix Suns u bë lojtari i tretë me më së shumti asistime në basketbollin amerikan, duke arritur shifrën e saktësisht 11.000 asistimeve. Në fitoren ndaj Clippers me rezultat 112-95, Chris Paul me asisti për DeAndre Ayton arriti shifrën e 11.000 asistimeve. Po ashtu Chris Paul u bë lojtari i parë që ka arritur të shënojë 20.000 pikë krahas këtyre asistimeve. Revista e famshme Forbes ka bërë të ditur vlerën e gjithë 30 skuadrave në NBA, dhe nga lista e nxjerrur, Forbes ka shkruar se skuadra më e vlefshme në NBA për momentin është Golden State Warriors me 7 miliard dollar. New York Knicks është e dyta me 6.1 miliard dollar, ndërsa LA Lakers është skuadra e tretë më e vlefshme për të oqeanit Atlantik. Teksa mesatarisht një skuadër në NBA ka vlerë prej 2.8 miliard euro, ku kaq shumë nuk ka pasur asnjëherë më parë. Lojtari më në formë i këtij starti të edicionit 2022-2023 Damian Lillard nuk do të jetë në dispozicion të Torontos për 2 javë. Kjo për shkak se Dame në ndeshjen ndaj Miami-t, ku skuadra e tij u mposht, ka psuar një lëndim në këmbë dhe pas kontrolleve është bërë ditur se Lillard do të mungojë për 2 javë. Në këtë edicion Lillard po luan me mesatare prej 30 pikësh, teksa deri në momentin e lëndimit lojtari shënoi në atë ndeshje 22 pikë. San Antonio Spurs ka çuditur gjithë NBA të premte në mëngjes duke lajmëruar se kanë larguar lojtarin e ri Joshua Primon. Çudia ishte se Spurs vetëm pak ditë më parë kanë rinovuar kontratën me Primon deri në vitin 2024 në vlerën e 4.3 milion dollarëve. Pa bërë të ditur shumë skuadra, janë mediat ato që kanë nxjerrur prapa skenat duke shkruar se Primon e larguan nga skuadra për shkak të përfshirjes së tij në kriminalitet, më saktësisht në një vrasje.